është një sure bekije. Ka zbritur sigurisht para hijretit Muhammedit sallallahu aleyhi wasallam. El Bera ibn Azib radhiyallahu anhu ka të reguar, thot, Awwalu man qadima alejna min ashabi Rasulillahi sallallahu aleyhi wasallam, Mus'ab ibn Umair wa Abdullah ibn Ummi Maktum. قال فكان يقرآننا القرآن ثم جاء بلال وسعد ثم جاء عمر بن الخطاب رضي الله عنه في 20 يعني في 20 رجلا ثم قدم النبي صلى الله عليه وسلم قال فما فرحنا بشيء فرحنا به حتى كان الأولاد يقولون لقد قد جاء رسول الله قد جاء رسول الله قال ولما جاء رسول الله صلى الله عليه وسلم كنت قد قرأت سبح اسم ربك الأعلى thot personat e parë që kanë arritur në Medinë kur dha urdhër Muhamedit sallallahu alaihi wasallam që sahabët të bënin hijret të vendoseshin në Medinë. Pra të pare që arritën, thot, qenë Mus'ab ibn Umair dhe Abdullah ibn Ummi Mektum, të cilët në lexonin Kur'an, në mësonin Kur'anin. Pastaj, thot, vjen Bilali, Suhejbi dhe Sa'di. Pas këtyre, vjen Umar ibn al-Khattab bashkë me 20 burra. Më pas, erdi i dërguar i Allahut Muhammedi sallallahu alaihi wasallam në Medinë. Kur erdi Rasuli në Medinë thot u gëzuam shumë. Nuk na ka gëzuar gjë më shumë se sa vendosja, se sa ardhja e Muhammedi sallallahu alaihi wasallam në Medinë. Ajsa edhe fëmijët thoshin nga gëzimi i madh, ka ardhur i dërguar i Allahut, ka ardhur i dërguar i Allahut. Thot, kur erdi Muhammedi sallallahu aleyhi wasallam në Medinë, thot, unë e kisha mësuar surën Sebbih isma Rabbikal A'la. Kjo të regon se kjo surë i kisha zbritur Muhammedi sallallahu aleyhi wasallam para se të bënte hijret. Muhammedi sallallahu aleyhi wasallam surën Sebbih isma Rabbikal A'la e lexonte në namazin e Gjumas dhe namazin e Bayramit. Në hadith përmendet se Muhammedi sallallahu alaihi wasallam në namazin e Bayramit lexonte Sebbih isma Rabbikal A'la dhe hel etaka hadithul ghashiya. Do të thon në rekatin e parë surën Sebbih isma Rabbikal A'la dhe në rekatin e dytë surën hel etaka hadithul ghashiya. Gjithashtu, Muhammedi sallallahu aleyhi wasallam këto tri sure i lexonte dhe në namazin e vitrit. Në rekatin e parë, Sebbih isma Rabbikal A'la. Në rekatin e dytë, Qul ya ayyuhal kafirun. Dhe në rekatin e tretë, Qul huwallahu ahad. Profeti sallallahu aleyhi wasallam e ka këshilluar Muadhin që kur të printe njerëzve në namazin e jacis, të lexonte sure të tilla si Sebbih isma Rabbikal A'la, wash-shamsi wadh-duhaha dhe wal-lejli idha jaghsha. Sure kaq të gjata me fjalë. Këto ose sure të tilla që kanë gjatësi sa këto. Sebbih isma Rabbikal A'la. Lartëso, emrin e Zotit tëndë, më të lartët. Lartëso emrin e Zotit tëndë, duke besuar që ajo është i pastë nga të metët e mangësit. Fjala të tesbih dhe të thotë, dëlirësim. Besor se Allahu është i pastër, i dlirë nga të metët dhe mangësit. Ti shprehesh lartësim Zotit.
سبح اسم ربك الأعلى. الأعلى ميلارتي. الله سبحانه وتعالى أشت ميلارتي. أي كا لارتسين ذاتية مش مديتا كريسات مشاني نتي لارتسية فيزيكا مشاني نتي مش مديتا كريسات ka lartësinë e pushtetit, ka dhe lartësinë e atributeve. Pra të gjitha llojet e lartësisë i takojnë Allahut subhanahu wa ta'ala. Në sejdë, ne themi subhana rabbiyal a'la. I lartë dhe i pastë nga të metat është Zoti im më i larti. Në sejdë, kur jemi të përulur ndaj Zotit subhanahu wa ta'ala, kemi vendosur ballin, hundën dhe fytyrën në tokë, të nënshtruar ndaj Allahut, ne themi subhana rabbiyal a'la, i pastër nga tmetat është Zoti im më i lartë. Allahu është më i lartë. Ati takon lartësia e qenjes. Ai është mbi gjitha krijesat. Dhe gjithashtu ati i takon edhe lartësia e pushtetit dhe atributeve. Grupet e humbura nuk e pranojnë lartësinë e qenjes, lartësinë fizike të Allahut. Nuk e pranojnë që Allahu është në lartësinë absolute. Ka për tyre që thonë, për shembull, Zoti është kudo. Allahu në ruaj që kudo ka dhe vendet pista dhe vendet këshia, ka dhe vende i dhujtarije. Ky lloj besimi është kufër, mohim. Ka që thonë nuk është as brenda krijesave as jashtë tyre. Kjo do të thotë që njeriu të mohoj ekzistencën e Allahut. Këto fjali kanë thënë bidatçit, sektet e këshia, që kanë hyrë mes muslimonëve dhe kanë keq shpjeguar argumentet. Ndërkohë që shumë qartë, Zotit thot në Kur'an, madhra, emrin e Zotit tënd, duke besuar që është i pastër, natmir dhe mangësit, madhra, emrin e Zotit tënd, i cili është me i larti. El a'la, me i larti. E është me gjitha krijesat. Edhe në sejdë ne e pohojmë këtë fakt dhe madhrojmë Zotin, duke thënë subhana rabbi el a'la, i pasën atë metat është Zoti im më i lartë. Subhana rabbi, subhana, sebbih isma rabbi kel a'la, alladhi khalaqa fa sawwa, i cili krijoi të gjitha krijesat dhe përsosi krijimin e tyre. Allahu krijoi të gjitha krijesat. Dhe aje përsosi krijimin e tyre. Krijimi që ka bërë Allahu subhanahu wa ta'ala është i përsosur, është i mrekullueshëm. Alladhi khalaqa fasawwa walladhi qaddara fahada. Dhe i cili ka caktuar masën krijesave dhe ka orientuar çdo krijesë. Allahu lartësuar ka krijuar çdo krijesë me përmasa dhe duhura. Allahu lartësuar ka paracaktuar çdo gjë që do të bëhej. Ka bërë kader, ka paracaktuar çdo gjë. Dhe ai ka orientuar krijesat drejt asaj që ka qenë caktuar për to. Allahu ka krijuar gjithësinë, ai ka përsosur krijimin. Ai e ka paracaktuar çdo gjë që do të bëhej dhe e ka orientuar çdo krijesë për të bërë ose për të arritur tek ajo që ka qenë paracaktuar për to. Allahu ka krijuar, ka paracaktuar dhe ka orientuar krijesat. Krijimin e kuptojmë. Paracaktimin gjithashtu e kuptoj. Allahu
ka paracaktuar gjithësinë, ka bërë kader. Edhe pasaj ka krijuar gjërat siç e ka paracaktuar. Orientimin Allahu ka orientuar krijesat, feheda i ka orientuar. Këtu hyn të gjitha llojet e orientimit. Allahu lartësuar i ka orientuar qenjet e gjalla për mënyrën e jetesës, të shumimit, për organizimit jetës. Ai ka frymzuar në mënyrë instinktive gjallësat, ashtu si ka frymzuar, si ka krijuar Allahu, organizojnë jetën, sigurojnë ushqimin, mbijetojnë ndaj vështësive dhe smundjeve. Allahu i ka bërë bleta si organizon jetën, si e thith nektarin. Dhe më thënë, në mënyrë të mrekullueshme, çuditshme, kjo është frymëzim, orientim nga Allahu subhanahu wa taala. Allahu ja ka dhënë. Milingonat si e bëjnë jetën, si sigurojnë ushqimin. Të gjitha llojet e kafshëve. Foshnjës apo lind. Kush orienton foshnjën që të kap gjirin e nënës dhe të fillojë të thith qumësht për të ushqyer, për të mbajtur. Allahu ja ka dhënë fëmijës këtë gjë. Allahu pra e orienton. Allahu i lartësuar orienton edhe njerëzit drejt asaj që është paracaktuar për ta. Kur është paracaktuar për njëri e që është e khairit, lumturia, Allahu e orienton drejt punëve që sjellin lumturi. Kur është paracaktuar për njëri e keqja, atëherë si dënim, për shkak se ai ka zgjedhur të keqen, i bëhet e lehtë dhe e mbarë ajo që është e keqe për ta. Ky ajet والذي خلق فالذي خلق فسوى والذي قدر فهدى عشان جاشم فعلنا الله تعالى تونا سورة طه قال ربنا الذي أعطى كل شيء خلقه ثم هدى موسى يثوت فرعون يثوت زوتين اشت ايش كاكريو جيثشكا افاستاي اكا اورينتوار Elus Allahun, na i bëjtë dobishme këto që e gjua, alhamdulillahi rabbil alamin, Allahu ju shpëlbojë.